dashurit e mi, unë qëmëm Egzona Hajdini, dhe sot isha në seminarin si të bajmë energjin pozitive, mentor, mimoza faqi dhe afne faqi. Ishte një eksperiencë e jashtëzakonshme. Të gjitha fjallet dhe të gjitha që u folën sot, vërtet shumë bindje, bet shumë, ju dëshmoj që ishe shumë të vërteta dhe shumë të sinqerta, dhe unë për vetë jam bje shumë mirë, po shoh që jam liruar nga shumë blokime të cilat i ka pasur dhe nesër do të filloj javën me një energji krejtësisht ndryshe, që atë energji që e ka marrë do ta jetoj përgjatë gjithë vitit. Ju përshëndes, kaloni mirë tokë.